Në 26 nëntor të 2019-ës banorët e Durrësit dhe jo vetëm u përballën me një tërmet shkatërimtar, i cili jo vetëm shkaktoi dëme të shumta materiale, por mori edhe jetë njerëzish. Rreth 19 muaj më pas, qytetarët vazhdojnë të përballen me pasojat. Kryetare e Bashkisë së Durrësit, Emiriana Sako, e cilëson projektin e rindërtimit ambicioz, duke bërë bilancin e këtij harku kohor në lidhje me ecurinë e procesit, duke i dhënë njëkohësisht edhe përgjigje shqetësimeve të ngritura nga qytetarët. Rindërtimi nuk është një projekt utopik, po është një projekt shumë ambicioz i cili ka arritur realizim shumë mirë deri tani. Dhe mund të themi që edhe nga perceptimi që kemi nga qytetarët e Durrësit, kanë filluar le të themi të harrojnë atë histori. Qëse do flasim, ne kemi me shifra, kemi dhënë ndihmë për 12.000 familje, pra 12.000 familje kanë marrë grantet e rindërtimit për dëmet e brendshme që kanë pasur banesë. Kemi përfunduar deri në këtë moment rreth 400 objekte pallate, të cilat janë riparuar ambientet e përbashkëta, shkallët, muratura jashtme, ambientet e ashensorëve, aty ku ka pasur nevojë, punime të cilat vetë banorët nuk i realizonin dot, këto janë financuar nga qeveria shqiptare. Nga ana tjetër, kemi filluar punën me objekt DS4, të cilët kanë pasur një procedurë më të gjatë, sepse janë parë me detaje për nga ana e strukturave dhe tipologjia e dëmit ka qenë shumë e ndryshme dhe problematika ka qenë e ndryshme dhe janë parë në mënyrë specifike gjithsecili nga ato. Pra katër objekte janë zbatim dhe katër tjera pritet të fillojnë brenda kësaj jave, që janë objekte simbol të shkatërimit, si thua, Jedas, Kevin, objekte të mëdha që në të cilat jetojnë mbi 100 familje, si thua. Nga ana tjetër, jemi dëshmitar për çfarë ka ndodhur me godinat arsimore. Pra aktualisht kemi 14 shkolla të hapura të reja tërësisht me kushte standarde europiane, ku sot nxënësit bëjnë mësim. Kemi 4 tjera që janë drejt përfundimit dhe shumë shpejt presim që të fillojë loti dytë i shkollave të financuara nga Bashkimi Evropian, ku do të kemi edhe 10 objekte të tjera të cilat do të ndërtohen ose do të rikonstruktohen sipas rastit. Kemi edhe programin e tjetër të banesave individuale, ku me Këshill Bashkiak janë miratuar 1034 banesa. Kontrata që ka Fondi Shqiptar i Zhvillimit, sepse ajo është njësi zbatuese për qytetin e Durrësit, parashikon në rindërtimin e 780 objekteve. Nga këto 150 kanë përfunduar dhe sot familjet banojnë në banesat e reja. Një pjesë e tyre nuk kanë pasur mundësi të ndërtohen për arsye të terrenit apo për vullnet në qytetarëve sepse kanë dashur që të shtojnë një kat apo të shtojnë një dhomë. Këto familje ne kemi mbështetur me një program specifik që është granti cash. Pra fondin e banesës ata e marrin nga qeveria shqiptare dhe më tej vazhdojnë rindërtimin vetë si pas lejes së ndërtimit që marrin pranë Bashkisë së Durrësit. Pranverën e vitit 2022 në Durrës nuk do të ketë më gjurmë të tërmetit të fundëtorit 2019. Deklaron Krye Bashkiakja, duke sqaruar se brenda 2-3 muajve të ardhshëm do të fillojë edhe rindërtimi i pallateve të tjerë të shëmbur në qytet si pasojë dëmeve të pësuara. Ne kemi premtuar që në pranverën e 22-shit nuk do të kemi më gjurmë të tërmetit që godit qytetin tonë dhe po punojmë me intensitet për të arritur këtë objektiv, i cili është ambicioz, për të thënë vërtetën, pra se Durrësi ka ende shumë objekte, ka pallate të cilat do të fillojnë shumë shpejt për rindërtimin pa atje ku kanë qenë. Brenda 2-3 muajve presim që të fillojë rindërtimi i objekteve të tjera në qytetin e Durrësit, pra pallateve të rëndësishme të cilat janë shembur, dhe shpresojmë që do të arrijmë patjetër këtë objektiv. Protestat e zhvilluara nga banorët të pallateve të dëmtuar nga tërmeti, kryetarja në detyrë Saku, i cilëson normale, duke siguruar se çdo problem është trajtuar në mënyrë specifike. Protestat kanë qenë normale, sepse njerëzit kanë qenë të shqetësuar dhe sigurisht që në mungesë të strehës, sfida për të jetuar është shumë e madhe, kështu që ne kemi ndenjur pranë çdo qytetari, kemi trajtuar çdo problem në mënyrë specifike, unike, me dokumentacion, me lejet përkatëse, me trajtimin, me bonuset që rastet tjera me radhë. Dhe sigurisht që sfida ka pasur shumë, sepse sfida ishte shumë e madhe. Për nga tipologjia e dëmeve që kanë patur objektet. Kryesisht objektet e mëdha në qytetin e Durrësit, ato kanë pasur vështirësi më të mëdha, sepse dhe mënyra e ndërhyrjes
ka qenë shumë specifike, do një ekspertizë caktuar, do mbështetje edhe nga institucionet e tjera kjo çështje. Domethënë nuk është një problem që zgjidhet vetëm bashkëtetë. Duke shpjeguar se është Instituti i Ndërtimit, autoriteti që vendos nivelin e dëmit, kryebashkiakja tregon se çdo ankesë ka marrë drejtim pas përgjigjes së ardhur ka institucioni përgjigjes, duke shtuar se në këtë pikë të procesit pretendimet e qytetarëve për rivlerësime të dëmeve nuk do të merren më në konsideratë. Rastet e ankesave kemi shurtuar patjetër, i kemi dhe riverifikuar, por pa tjetër, Instituti i Ndërtimit është autoriteti që vendos nivelin e dëmit. Dhe në bashkëpunime Institutit të Ndërtimit kemi marrë masa ose për të qëndruar atë nivelin e dëmit, mbasi është riverifikuar, ose për të kaluar një kategori tjetër si pas ankesave të qytetarëve. Sigurisht, tashmë që procesi është i zbatuar, se thuash, mundet që qytetarët ngrinë pretendimin edhe për më shumë dëm apo tjera më radh, por këto nuk merren konsiderat kur jemi 2 vjet pas prestamentit.